down to the place where Jesus lay. Oh, beautiful star of Bethlehem, shine on. Oh, beautiful star, the folk of life, guiding the pure. Hello, hello, friends. Good morning, good morning. Happy holiday. Happy 4 December. We are in Vlog Days December. Përshëndetje, përshëndetje, miqë. Ja ku jemi edhe sot me 4 dhjetorë. Pra, dalë nga dalë, ne vetëm kemi fillu tani edhe me Vlog Days December dhe shpresoj që po ju pëlqejnë video që po i vendosim në YouTube apo si po i bëjmë. Kështu që vazhdojmë edhe sot e kemi The Star of Bethlehem. Do të tregoj të gjitha yllat e mia që i kam në për shtëpi dhe si që kemi edhe me plan pastaj me vazhdu. Kështu që edhe njerë për ju them të gjitha të që për shikojnë video të mia, thanks for watching dhe gjitha të ju që i pëlqeni video të mia, bëni like. Po ju që nuk i pëlqeni, jo mos i bëni like që të varoj dhe bëni subscribe për mi po të gjitha videot e mija në Alexander Ermansen, po bëni comment. Kështu që, sot është vranë, nesër kam thonë që do të bjem borë. Nëse do të bjem borë nesër, atër do të bëjmë një video Let It Snow Tomorrow që bën që bjen borë. Kështu që kam thonë, sot është vranë, është edhe me mjegull pak. Kështu që po vazhdojmë edhe kalendarin tonë të përdishme në kalendarin e advent, advent kalendarin, advent decor edhe advent question. Të shojmë se qka po na thujnë edhe sot ato dhe qka po na japim për të ngrën aj Santa Claus atje në kalendarin e... në adventin e kalendarit aty që për t'i ngrën disa gjëra. Vazhdojmë! Të pari të t'indizim dritat e adventeve. Ja, kush bë! Dhe pastaj do të vazhdojmë vetëm i regulova kështu t'ja këtu jënë dritat e adventeve dhe pastaj po vazhdojmë edhe me advente. Vazhdojmë sot advent kalendari se qka përna jep me të 4 të një të ole që kemi sot qika max shumë mi si krem banane. Po duke, tani do t'a kërkojmë dhe t'a hamë edhe këtë, por së pari nga trishi do t'a vendosim në 4 këtë. Yeah! I 4 të advent, kurse, tani do t'a vendosim edhe advent dekorin e 4 të, përsëri do t'a vendosim të... Ta vendosim në gjyrë ore, tani do ta vendosim këtu dikon, sepse ka shumë, atë do ta vendosim këtu, këtu, këtu. Yey! Atë për ingjihim, 1, 2, 3 dhe 4. Kurse kemi dhe adventin e pytjeve, today, edhe sot, edhe sot, të shohim se që po na thot adventi i pytjeve. Me nëzi po indzirim të rrëka të rrëka. Okej, ups. Po do më rëgju, rëgju. Question 4 December. Santa Claus i par, cilat në gjyra robat i ka pas, i kishte? Të kuqe, të kaltërta. Atëherë, unë e thëmë që i ka pas të kaltërta, sepse e kom pa me një histori të Santa Claus. Santa Claus i parë në duke t'i ka pas robat e kaltërta dhe pytje përgjigja ime është në bë, do me thëmë këtë nëse është bë, të kaltërta. Faleminderit, father, thanks father for question. Ja ku është edhe kjo si krem banane, edhe të kërkojmë tani se si me që të vizatim kështu të nuk e kom kërku në tani hafiki, anë të mbija. E min,
الخمير هنا يكون كوب كاتش دشتام. Një burë i quajtur Giuseppe dhe një grua i quajtur Maria në Izrael, atje. Maria mbet shtatzone me antë lajmërimit të Angelit, sepse Zoti vendos që ajo të bëhet mbet shtatzone për me bërë një djalë, dhe djalin e quan Isaia. Kështu që ata udhtojnë në për Izrael dhe më në fund, kur mbrin koha e lindjes, ata shkojnë në një fshat të vogël që quhet Betlehem, dhe aty në një shtall të lopëve, Maria lind Isaia. Për atë arsye se lind Isaia dhe një profetësi e re, është tri mbretërit që kanë qenë në udhtim, e kanë ditë këtë ngjarje që do të lindi një mbretë i Izraelit, edhe shohen në përmes yllit, në përmes star, të cilët yll i qënë diri tek ajo shtall, ku edhe ata e shohen edhe fëmijën e vogël, do me thonë, Isaian e vogël, profetin, të cilët ata i dhurojnë edhe dhurata. Për atë arsye edhe në për gjithë shtëpin time ka edhe star, të cilët ishte një paralajmërim, një dritë për lindjen e Isaiit profet. Kështu që dhe nga dalë të shohim edhe Isaiin e vogël që ka mbaru vetë në Itali, si dhe disa ylla që i kam unë në shtëpi. Ky është pra Isaia i vogël, profeti të cilën të lind në Betlehem. Dhe këta janë tre mbretërit që në përmes yllit, apo star që e ka Isaia të kokati, i tregon se ku është ajo stall ku lind edhe profeti Isai. Ja pra, kjo është një nga historitë e festave të fund vitit, të cilët festohet edhe ditëlindja e apo lindja e Isaiit. Kështu që ja, kjo është një presepe në mënyrë italiane. Kurse unë këtu e kam edhe mbi këtë bredhin e adventeve, është edhe kjo star më i madh. Dhe të shohim star të tjera në për shtëpin time. E kjo është ylli më i madh në shtëpin time, apo Star of Bethlehem, është kjo ylli më i madh këtu dhe është në ngjyrë ari, si kurse ajo e vogla atje, dhe po vizlon me parica. Kjo është ylli më i madh në shtëpi mi mbi bredhin e kryesor në shtëpin time. Pra, this is Star of Bethlehem. Kurse tu sot do t'ja vendosim këti Isai të vogël edhe qirion këto, të cilin e kemi ndiz një qiri i vogël, sepse Isai është këto i vogël, dhe shiko, një qiri për ta. Dhe këtu në dhomën e ditës, në pjesën e Snow Village, bro, edhe këtu e kam një star të bardhë, pra një të bukur mbi këtë bredhin këtu. A kjo është mëngjesi për sot, dhe të përshitura me sy gjok, një dy copa djath dhe pak pavlok, edhe një gotë jogurt, nga jogurti si po qutë kabi, edhe kjo jogurt për me për mëngjesët. Tani pas që hëngra mëngjes që ishim vi të përshitura me së gjokë, tani pak së ëmbël apo si desert është kjo çokoladë, e kam këtu Dorino Riz, do me thonë çokolat me orez, mu më pëlqenë shumë. Atër, do ta marim një copë dhe
të shohim. Qëkam, që që është me orez të mikona mu shumë këto qëkulladat. Shumë më pëllëtejnë, dhe më thënë që ka më blje vetëm edhe kësi, dhe me blje një ditë edhe një qitë vetëm që kështë qëkulladat të shkrirë për mi, edhe më ngrënë të janë të buta dhe janë shumë shumë të mira. Unë ju këtë regove sot yllat stars në për shtëpinë time. Kose të tani do t'i tregoj edhe në kamit djemë ju tregu edhe këtë snow që i kam bërë edhe modelet e atyre snow. Atëherë, po këthejemi me një gjë tjetër tani me chips. Pas ju tregova çikullatën, janë këto chips Max paprika. Tani që janë dalë të reja dhe janë shumë shumë të mira, pak të djegsta. Unë dua ta marr një për me kërku për juve. Këtë vit ja kemi bu si ato programet që për me ngrën, edhe për me provojmë edhe shijen. Shikës janë një andi, një këndemi, sigur e keni po edhe reklamë. E kam një shije fantastike. Nuk janë shumë shumë të djekta, po janë shumë shumë të mira. Shikës që janë më të ka në gjyrë ari për shkojnë ashtë. Po më përfim shumë kostëreja. Ka edhe vetëm me krip, si me thënë klasik, ka edhe me shije të mishit, po mu nuk po më pëlqen, po më pëlqen që thon me paprika, janë shumë fantastike. Sa perfekt e marruar. Shiko, po i ngjan kësaj, shiko këtu, dhe kjo këtu, dy copa, s'ka tamam perfekt e marruar, sikur se po thojnë. Edhe këto do ta ha, po do ta ha ma këndina, sepse drita po bje, nuk po shihar. Parë duha të vrekës në sot smokë, për nuk e kom pasirësën. Edhe sot në The Star of Bethlehem, si që thash dje, duha t'ju të regojë edhe këtu fjollat e borës se si i kam marru. Kjo është të manë një nga modelit e fjollës borës që i kam bërë nga letra dhe i kam vendos këtu të shkollë. Kurse edhe kjo tjetra është një tjetër model me një yll në mes. Kurse kjo s'ka me disinit vetëm e kokshtët, anash dhe është shumë shumë e bukur. Sa i përket edhe kësaj tjetër stuk, të janë tani disa të rumbulla këta. Kështot, dhe me disa shigjeta dhe disa format të ndryshme. Unë vetëm ju kom treku vitin e kaluar se si mund t'i bëni këto snow apo këto fjolla bure. Është edhe kjo tjetra këtu, një formë tjetër shumë e bukur me një, edhe kjo ka një farë ylli në midis si kjo, por kjo e ka të tërën të rumbullakët, po i ka disa forma tjera të ndryshme, disa 4 ore, disa. Kurse sa i përket tani këtu, lartë këtu, shiko, kjo është një nga pak më ndërlikuar kështu, dhe më thonë, një mund t'i buni, shikoni, këtu anash se si i ka dhe si është shumë interesante, dhe kjeri farë ylli këtu në midis ma tjetë. Shumë interesante edhe kjo me këtë yllin në mes këtu, një si form ylli. Kurse kjo tjetra është në një form shumë më interesante e bërë kompanja në italian, kësi e ka bërë dhe shiko këtë yllin në midis se ka dhe këtu format e saj, kështët anash, taman edhe kjo si një form bore prej vërtetim. Kurse kemi edhe këtë një pjesë tjetër këtë, një tjetër, dhe shiko se sa e bukur është edhe kjo me këtu anash këtu dhe këtë rumullakun këtu, kurse kjo ka këtë yllin këtu shumë interesant. Pra janë këtu disa format fjollet të borës, kurse unë dua edhe një tjetër t'ja u tregoj, shiko edhe kjo është një tjetër fjoll e borës këtu me këtu anash të si të si akull dëbore dhe këto janë disa zemra, heart, anashtu, të gjitha këto janë të punuara nga unë. Është një tjetër këtu me disa ornamentet të ndryshme dhe një far ylli këtu në midis.
Shumë interesant. Dhe ju mund t'i bëni këto format të ndryshme të ndryshme. Ndoshta do t'ju tregoj edhe një ditë, më sikse ju pse si i kam bërë. Kurse, sa i përket kësaj, këtu është shumë interesant, e ka një ylli të punuar në midis, shumë interesant, ja, kjo ylli këtu janë disa fjongu dhe janë shkronja F, do më thonë, letter F, këtu dhe është shumë interesant, kjo është njëra nga ato interesantit këtu që e kam bërë si këtë snow këtu. Kurse tani sa i përket këtyne disa formave të snow që në kanë bitur edhe sot për mi dekoru, unë dua t'i vendos këtu lartë e kjo dhe dua t'i vendos për këtë, dua t'a lë për poshtë atje në kuzhinë, kurse këtu tjera dua t'i vendos këtu dhe këtu janë disa, forma interesant, shiko se si janë të punuara me këtu si lule dhe si zemra. Shiko edhe kjo këtë midisin këtë se sot bukur e ko, dhe kjo tjetra këtë se si është punuar, edhe kjo këtu, shumë interesant, janë të punuara këtu të gjitha. Tani edhe ka marrë lepo këntim për mi vendus. Ku janë edhe këtu të katërtat këtu, dy lartë të bardha, një bardë pushtë dhe një e kaltër të poshtë. E këto dyja do t'i vendosim në kuzhinë poshtë në frigorifer, sepse janë të ngjyrë të verdhë, ngjyrë të kaltër dhe duken më bukur në atë frigoriferin e bardhë. Kurse tani dua t'ju tregoj nëpërmes kompjuterit disa fotografi me që kemi star dhe që kemi sot The Star of Bethlehem, atër duhet të tregoj disa fotografi, pak histori në përmes e kompjuterit. Atër kështot, është kjo star që i ka udhëhequr dhe i ka treguar ty në si që tregova edhe historin, i ka udhëhequr këta tre mbretërit për me shku deri te lindja e bebës Isaia, të cilët këta kanë shku tre mbretërit për me pa. Ja, pra kjo është ylli ku ju ka tregu se ku duhet të shkojnë këta dy. Ja, edhe njëherë, kjo tjetra këtu, ja, dhe kjo si stoltë që ka lindë Isaia, dhe këtja këta tre mbretër ku edhe ylli ju ka tregu se si ku të shkojnë për me pa këtë. Ja, dhe Little Bethlehem, që tha Star of Bethlehem, kjo është star dhe kjo du të jetë Bethlehemi i vogël në atë kohë. Edhe një fotografi tjetër këtu, The Star of Bethlehem, shiko se si ka tregu se ku është edhe kjo lindja e... Atëherë, duhet edhe këtu edhe njëherë këtu dhe është këtu ishte një... Shikë, këtu so interesant. Në më thonë atë yllin tani, si mbas shkenstarve, është që tri planetet apo si thonë janë bërë bashkë dhe e kanë formu atë yllin... Shiko, janë këta tre mbretërit, si që kemi edhe une, i pom ja ku janë, kur njëri prej tyre thotë, ja ku është dhe Isaia, që ka lindur, shiko, dhe ja ku ka nëmri pastaj këtu. Kështut, pra. Ja, shiko, se sa bukur. Tërë, pra, së dështë kjo drejka që do të bëhet. Kemi pasta divila, edhe pasta dikato dimantova që kanë mitë pakës gjysë. Të më thënë, të t'janë qesë këtu gjitha këtu në... të njëri për muzi edhe një pjesë të vogën të këtyre këtu me këtë susin napoletano, do me thonë që na kam bitur para dy dite e hopun, do t'ja vendusim me mishën, do me thonë, do t'ja vojmë mishën e pasta edhe këto për mi e do t'a bëjmë një pasta të mirë sot, pa akuma është herët për mi bu. Do të pi një qaj tani me freqel edhe kamomila, freqel, është ajo freqel ajo si e gotë, kështu si bimë, shumë e shëndetshme është, edhe kjo kamomile, janë të mira, tani pepi edhe një qaj, para se me ngrëmbu. Kemi akuma këtu qirion e ndezër, të Isa Bambino, apo profecia di Isaia,
Edhe dhe kjo e ka star te koka kështët. Dhe po flan dhe këta akoma po shikojnë këta tre mbretërit. Bra mje gull gjatë gjithë ditës sot ka qenë mje gull së shiko, bani sa tjenë nuk po shihët, kurse këtu është shumë keqët këtu. Gjatë gjithë ditës unë po hyj tani mbrenda, vetëm ndesha mi tregu se si po duket. Kjo është edhe gjithë videoja sa i përket ditës së sodit me 4 dhjetor të vitit 2015 në videot e mia të Vlogi Days December. Po ju përshëndes, po ju falenderoj dhe po ju them të gjithë ju që i pëlqeni videot e mia, bëni like, po bëni subscribe për mi po të gjitha videot e mia në kanalin tim në YouTube në Alexander Ermansen. Për ju përshëndes, për ju thëmë natën e mirë dhe shihëm nesër me 5 djetorë të shojmë se apo na bjem borë pas kësaj mjegle që është tani sot në qytetin tim. Atëherë edhe njëherë natën dhe shihëm nesër me Saturday. Natën, good night and see you tomorrow. Unto the place where Jesus lay, oh beautiful star Bethlehem.